Ka 12 ditë që këtë kanë mënyrën e vetme të furnizimit me ujë. Me Tushgara, nga fshati Uglari Graçanicës, është shkyçur nga rjeti ujësjellësit për shkak të pagesës, e ai dhe bashkëfratarët e tij shqiptar e paguajnë rregullisht ujin e shfrytzuar. Ne kanë ndaluar shkaku i pa pagesa të sërvani. Ne kemi pa pagesën në mënyrë të rregullt. E as banorët serb nuk kanë ujë. Uji na është ndalë, deri më tani ne nuk kemi paguar as ujë e as energji elektrike. Ka qenë situata atil, por unë jam pro që të paguhet ujë, por që të paguajmë duhet edhe të kemi ujë të pastër. Në ujësjellësin rajonal Prishtina thonë se nuk bëhet fjalë për shkyqje, për shkak të pagesës. Tash për tash nuk është shkyqje, aty ka qenë një rrjedhje dhe një humbje shumë e madhe e ujit të pishëm, ne është dashur ta ndërprejmë ujin në gypin në të cilin e marrin edhe shqiptarët edhe sërbet në fshatin Uglar, derisa të gjindet rrjedhja e madhe e ujit që është kaktuar kohë më parë. Mi e kushtoj se banorët e Uglarit i kanë 400.000 euro bërç ujësjellësit, duke mos specifikuar a janë shqiptar a sërb. Ajo nuk përjashtoi mundësinë e shkyqjes nga ujësjellësi, nëse nuk paguan faturat.